Që prej të hënës në gjukatën e Durrësit do të zhvillohen vetëm seancat për dhënien e masave të sigurisë. Të gjitha seancat e tjera për çështje civile apo çështje penale do të shtyhen për një afat tjetër, për shkak të bojkotit një javor, të vendosur nga dhoma e avokatisë Durrës. Lënia e avokatëve i jashtëdyerve të gjukatës deri në nisje të seancave ka nxitur reagimin e këtyre të fundit. Për këtë ka folur Lovrar Petani, kryetar i dhomës së avokatisë Durrës. Siç kemi ndjenjë, një dhomë avokatisë Durrës sot ka vendosur të marrë një bojkot për seancën gjyqësore për një afat një javor, deri në një vendim të dytë ose në një arritje të një konsensusi. Shkaku i këtij të vendimi që ka marrë dhoma vendore e avokatisë Durrës është një qasje e gjykatës për të lënë avokatët jashtë ambienteve të gjykatës, mosdhimi i tyre për të pasur akses të drejtpërdrejtë në gjykatë, në marrëdhënie me administratën e gjykatës dhe për të ndjekur seancën gjyqësore. Qasja e gjykatës për të lënë avokatët jashtë gjykatës në një ambient shumë të vogël, i të mbushur me njerëz, jashtë çdo kushteve të higjienës, në një sezon si virozash, ashtu edhe temperaturës larta të nxehta, është e papranueshme dhe denigruese për figurën e avokatit. Vendimi i gjykatës së shkallës së parë, Durrës, u është komunikuar verbalisht avokatëve dhe jo përmes një shkrese zyrtare, dhe kjo sipas Petanit është një tjetër shkelje. Dhe një kërkesë tonë që ka qenë është, nëse do bëhet kjo vendim madh që në ambientet e gjykatës nuk duhet të çarkullojnë njerëz, gjykata duhet të jetë e qetë, atëherë të mbyllet edhe dera që kanë qasje prokurorët, dhe të dalin edhe gjithë 30 prokurorët, ashtu siç janë avokatët jashtë, në trotuar dhe në ato ambiente me popullin. Rreth 500 seanca gjyqësore të parashikuara për të zhvilluar në gjykatë rrezikojnë të dështojnë pasi avokatët shprehen në unison me vendimin e marrë nga dhoma, dhe për këtë flasin avokatët. Urdhri që na rezulton i pashkruar e konsiderojmë paligjshëm dhe pa mbështetur në asnjë normë tjetër nënligjore, urdhri për të lënë avokatët përfaqësues palëve së bashku me palët pa akses në gjykatë, kundërshtim me ligjin themelor të Republikës së Shqipërisë, kushtetutën dhe më tej me kodin e procedurës civile, është një diçka në shkelje të aksesit në gjykatë, në lidhje me mos reagimin e këshillit lartë gjyqësor dhe organeve të drejtësisë, ashtu siç dhoma kontrare avokatëve ka konstatuar për hir të vërtetës. Problemi i moslënjes avokatëve brenda gjykatë është edhe ligjor, ka më shumë se një muaj që kodi i procedurës civile zbatohet në katin e del sekretarja gjyqësore dhe thot, duke qenë se seancë pajtimi, ju nuk mund të hyni avokat sepse në seancë pajtimi nuk lejohet avokati. Kjo nuk është një vendim që duhet ta marrë në korridor, është një vendim i ndërmjetëm që e merr gjykata sapo fillon seanca gjyqësore. Ka disa javë që nga ana e kryesisë të gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës janë mbyllur dyert për avokatët, gjë e cila së pari nuk është etike, pastaj nuk është ligjore, dhe kemi një mosbarazi të palëve. Shparimi bazë nga parimet kushtetuese dhe parimet ligjore të sankcionuara në ligjet e Republikës së Shqipërisë, që është parimi i barazisë palëve ndërmjet avokatit dhe prokurorit. Avokatit mos harrojnë që është institucion. Avokati, figura avokatit nuk mund denigrohet. Figura avokatit nuk mund të preket. Nëse preket avokati, keni prekur shtetin. Janë përfaqësues dinjitos të ligjit dhe nuk duhet të shikohen me dy standarde siç janë parë deri në këtë moment. Po, unë si avokat e çmoj se vendimi i dhomës avokatisë të Durrësit është ligjor, është parimor, se ka të bëjë me zbatimin të drejtave themelore të ndërtimit shtetit. Avokatia nuk është ardhur rastësisht në strukturën e drejtësisë shtetit shqiptar, sepse është përvojë botërore. Kështu që cenimi i autoritetit, i personalitetit, i dinitetit, të kësaj po e quaj shtres shoqërore, cenon në themel të drejtën e njeriu në vendin tonë.